Çështja e super diskutuar mes Loredanës dhe Zvicranës është mbyllur. Gazeta Zvicrane 20 minutën ka mësuar se zyra e prokurorit të Lozenit ka mbyllur çështjen me kërkesë të dyja palëve, që kanë rënë dakord në një marrëveshje. Avokati i Loredanës është prehur i lumtur që është arritur kjo marrëveshje dhe se tani Loredana e Zvicrania kanë një marrëdhënie të mirë me njëra tjetrën. Subscribe kanalin tim që të sjellë të rejat e fundit nga showbizi vendor. Si pas medjave zvisrane, Loredana Zefi dhe Zonja arretën në një marveshje dhe reperja duhet i paguaj 400.000 franga asaj. Avokati mbrojtës i Loredanës tha se është i kënaqur me rezultatin e zgjidhjes së mos marveshjes. Jemi të lumtur që arritëm në një rezultat të kënaqshëm për të dyja palët, tha avokati. Ishte rëndësishme për Loredanën dhe Zonjen që ta zgjidhnin në mënyrë miqësore. Gjithashtu, e rëndësishme është që ato flasin me njëra tjetrën dhe kanë sërish një marrëdhënie të mirë. Sipas zyrës së prokurorit publik të Lucernit, Loredana e pranoi që ushtersi avokate duke mashtruar palën e dëmtuar për t'i marrë para. Gjithashtu, ai kërkoi falje palës së dëmtuar për veprimet e saj të palëshme, duke marrë përgjegjësi të plotë mbi ato që ka bërë, shkruan 20 minutën. Dëmshpërblimi që Loredana i ka dhënë Zonjës ka qenë shumë i madh se shuma që ai mori përmes mashtrimeve. Përveç saj, reperja ka paguar edhe të gjitha shpenzimet gjyqësore të Zonjës. Loredana zbuloi para pak javësh se ai kishte dhënë fund të gjitha debateve me Zonjën, pasi postoi një foto në të cilën shihej duke komunikuar me të në celular. Shkroi datën reperja që do të thosë në këtë datë ato kanë arritur marrëveshjen mes tyre.